Sot, shumica e të rinjeve mendojnë që së pari të bëhen të pasur dhe pastaj të martohen, gjërsa Allahu ka dhënë garanci se nëse njeriu është i varfër dhe martohet, është Allahu ai që do t'i pasurojë ata. Ka thënë Allahu në surën An-Nur, ajeti 32, dhe martoni të pamartuarat, të pamartuarit, edhe robërit e robreshat tuaja që janë të ndershëm e të ndershme. Nëse janë të varfër, Allahu i begaton nga mirësitë e tij, Allahu është bujar i madh, i gjithdijshëm. Ka thënë Ibn Mas'udi radhiyallahu an, kërkojeni pasurinë përmes martesës. Pra një nga objektivat e lehtësimit të martesës është se martesa e shton riskun, pasurinë dhe bereqetin në jetë. Ka thënë Muhamedi alayhi salam, 3 persona Allahu ka marrë përsipër t'i ndihmoj, dhe njërin prej tyre atë që kërkon të martohet për të ruajtur nderin e tij. Allahu ju begatoft me martesë të khejrit.